Mirë, do t'jemi tani në komunikim të drejt për drejt me Skype me regjizorin Robert Budina. Përshëndetje, zoti Budina, faleminderit që jemi së bashku. Përshëndetje, Matilda, faleminderit për ftesën. Jeni në oborin e teatrit kombëtar, një pa diskutim qëndresë e jashtëzakonshme nga ana juaj dhe artistëve dhe gjithë përfaqësuesve në mbrojtje të teatrit. Vijoni qëndresën tuaj? Po, ne vijojmë qëndresën tonë, kemi ndaluar edhe gjatë kohës pandemisë, duke pasur gjithmonë njerëz, kemi qenë të bindur që gjitha rregullat që u morën nga qeveria kanë qenë vazhdimisht propagandistike dhe as pak rregulla të cilat u vinin në ndihmë shqiptarëve. Nëse shqiptarët e arritën të shmangin këtë katastrofë, po themi ishte falë inteligjencës së tyre dhe masave që morën. Qeveria bëri masa propagandistike me pandeminë, bëri politikë me pandeminë. E qartë, por me gjitha të, dita e sotme ka përkuar me një tjetër kallëzim penal ndaj kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj nga profesuesit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Konkretisht, për çfarë është depozituar ky kallëzim pranë SPAK? Së pari më lejoni t'ju theksoj që është vetëm një pjesë e Aleancës dhe nuk është Aleanca për mbrojtjen e teatrit që ka marrë një veprim tillë. Ne jemi disa njerëz që besuam që ky kallëzim ishte i duhuri, sepse Zoti Veliaj dha një deklarat në një datë që se mbaj mend që utoroqim nga ligji special dhe që do ta bëj me shteti me këtë punë, ndërkohë që në tërheqjen nga ligji special në mënyrën se si ata janë tërhequr, mund të ketë shkelje për vetë rregullat që ata kanë shkruajtur në ligj. Dhe për të shpëtuar shqiptarët nga një humbje 200 milionë euro, a kujton? Nesër ajo firma që është tërhequr nga ligji special mund t'i kërkoj qeverisë shqiptare shpërblim në Strasburg, ashtu si shbëri Beketi me një veprim të kryeministit Trama që sot shqiptarve ju kushton 120 milion euro. Për t'i shpëtuar dhe për t'i shpëtuar prokurorin që të jetoj se si kam dodhur e gjithë kjo procedur, ne bëm këtë kallëzim në SPAK. Nëse ju do më kërkoni tani çështje teknike, natyrisht që unë do i jepja vetes një merit që se kam, sepse nuk jam jurist, por thelbi politik i çështjes është që brenda tërheqjes nuk ka shkelje të tjera, brenda tërheqjes nga ligji special. Ndërkohë, e rikthejmë pak së bashku në vëmendje në fakt ato çfarë ka shoqëruar për para nisjes së pandemisë, ku kryetari i bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ka nxjerrë një urdhër, pra një draft, një urdhër të brendshëm pa mbledhur, duke pretenduar se ka patur një mbledhje në fakt të përfaqësuesve kryesor, duke anulluar pikërisht të realizimin e tenderit edhe të kompanisë Fusha për shkak se nuk plotësonin pjesën teknike të ndërtimit. Ka një debat gjerë sa i përket çështjes teknike, pasi do të ndërtohet me fondet publike. Pra e rikthejmë edhe një herë në vëmendje këtë detaj, sa do të përmbushet në këtë situatë kjo kërkesë nga ana institucioneve shqiptare. Unë kam përshtypjen se nuk ka për të përmbushur as pak, sepse ne kemi rreth 2 vjet e 3 muaj tashmë në sheshin e teatrit kombëtar. Dhe nuk është vetëm dëshira jona, por është edhe atyre njerëzve të cilët ne na ndjekin vazhdimisht dhe e atyre njerëzve që besojnë që brenda aferës së teatrit kombëtar nuk janë thjesht disa mure, por është çështja se fillimisht u shkel kushtetuta, donin të abuzonin me pronën këtu, tani u tërhoqën si rezultat i presionit tonë. Pra, në thelb, çështja e teatrit kombëtar ka vërtetuar që kur ti ngrihesh, kur ti bësh barrikadë pushtetit, ai do të tërhiqet. Dhe ne këtë sfidë do ta çojmë deri në fund, jo se ne jemi ca njerëz të cilët jemi çmendur dhe po rim këtu, po jemi ca njerëz që besojmë që nëse ti reziston, nëse ti qëndron, do ta bësh në një pozitë të tillë pushtetin që të tërhiqet. Dhe ne po i shohim se si janë tërhequr ata. Ja ktheu presidenti, bëm gjithë ato protesta, ikëm nga bashkia, shkuam në parlament me ligj special. Erdhëm, u tërhoqëm nga ligji special dhe do të detyrojmë të largohen përfundimisht nga kjo aferë korruptive, sepse ata nuk ta shëmbin dot teatrin kombëtar ku janë përmbledhur të gjitha çështjet e shqiptarëve. Këtë do t'ja vërtetojmë njerëzve, jo vetëm me protestën tonë të përditshme, por edhe me këto akte, duke i kapzuar në prokurori që njerëzit të marrin guximin, fitojnë guximin dhe fitojnë drejtën e tyre. Ne jemi të bindur që mbrapa
mbrapa kësaj shihet një aferë skandaloze, korruptive dhe për më tepër, edhe kur të gabojnë, do të tërheqë, mund të marrin shqiptarëve sa lekë edhe me gabimet e tyre. Kjo është akoma dhe më rëndë për mendimin tim. Edhe të atyre njerëzve që ne dorëzuam sot kërcimin penal. Në fakt, për të vijuar edhe analizën tuaj, jemi në një situatë pas zakon, qoftë nga ana shëndetësore, por edhe nga ana ekonomike, zoti Budina, si pasojë e pandemisë COVID-19. Në këto kushte, si pas jush, pavarësisht lishmëris apo palishmëris gjithë veprimeve të bashkisë të Tiranës, a do të vijoj që kjo institucion të qëndroj në iden për të rindërtuar gjatë këti viti godinën e re të teatrit kombëtar. Çfarë përshtypje keni me gjitha këto që ndodhin? Përshtypja jonë është nuk ka për të ndodhur, sepse rezistenca jonë do vazhdoj deri ditën që teatri kombëtar të restaurohet. Mbrëm kemi pasur një në televizionin tuaj një intervistë antarit Shillit Europa Nostra, pa, ku ka folur për teatri kombëtar. Pra, teatri kombëtar të shpër është një 300.000 europiane dhe Europa e kulturës kërkon që teatri kombëtar të restaurohet. Ne do bëjmë çështë e mundur si faktori brendshëm që të qëndrojmë dhe të arrijmë në qëllimin tonë final atë të restaurimit teatri kombëtar, sepse restaurimi teatri kombëtar nuk do të jetë vetëm restaurimi disa mureve, po do të jetë një fitore jashtëzakonshme e qëndresës qytetarëve të cilët besuan se mund t'ja arrin dhe ja arritën. Ne tashmë nuk kemi vetëm, edhe brenda faktorit politik shqiptar kemi mbështetje, edhe nga opozita kemi mbështetje, edhe nga njerëzit që nuk vinë në sheshin në teatrin kombëtar kemi mbështetje, dhe nga Europa, kështu që në gjitha kur kryetari i bashkisë dhe kryeministri marrin përsipër për të mendojnë se do shëmbin teatrin kombëtar, duhet fillimisht të rrëzojnë gjithë të mbështetje që kemi ne. Basit të kemë rëzuar këtë mbështetje, atërë mund pretendojnë se mund të shkatrojnë të adhe kumëtarë. Po këtë, që duhet atini mirë, ata nuk arritën të apërin të ishën titën e tyre më të mirë para 2 vjetësh. Tani, bas 2 vjetësh, jemi me njerës të ndërgjësuar, jemi me njerës që na kam besuar, sepse ne kemi ndihur këtu për të dhënë shëmbullin tonë, dhe të në shmë nuk jemi vetëm. Pra, është një çështje politike shumë e ndjeshme, dhe përveshë është thjesht një politik demagogjike e kryetarit të bashkisë si mendon se do të shëmë të teatrin kombëtar, kjo nuk është asgjë tjetër. Fillimisht, kryetari i bashkisë shkoi t'i japi llogarinë SPAK, të thotë për transparencë, të thotë si është tërhequr nga ligji special, nëse mbrapa kësaj ata nuk do t'i shkaktojnë një dëm shqiptarit, pastaj, mbasi propozimin e politikës të bindi dhe Europën, që ka drejtë ai, neve me shumë drejtësi do t'i themi, epi duhet betejmë, shëmë një trashgjimin, shëmë një Shqiprin, ka aspira të më dhaja këtë zoti kryetari bashkisë, i cili në transparentë, jo vetëm e datë kontarë, po me asë të lojnë dëtimi, ju shëmë një shkollën sa më prëshin, ditë pandemije, të shtune, po mere si që shtek, dhe asë kushtë shëmë të qenë atje, dhe të kjepas asë mëgaria si që, në sujtë partizanë, për një sunë partizan dhe shmonkoj, sepse ka kumëtar që po edhe të përpër ato divenca njërës në delëtan, si që a bërënë në dalë të mëta. Sto që a i tani që rëzon të shë urazi, shtu që kujdes, ne nuk jemi grupi nga që më qytet që mbrojnë gjdo gjënë në qytet, ne jemi një shëmbull që tjerë duhet të adoptojnë, të besojnë të këvetja edhe gjithë bashku mund t'i vëmë fre saj makutërije të politikës që merë teng pronat e shqiptarëve, që merë teng shqiptarët me mënyrës e si qeverisë edhe se si përdor votat e shqiptarëve. Ska as 8% të votave të Tiranës edhe merë për siver të shëmbi qaj del për para. Këtu ne jemi kunder kësaj loj politike dhe do përpishemi derin fund ti rezistojmë ti presionin, besoni nuk është e thjesht, është një presion jashtë zakonshëm, por ne e kemi ndarë mendjen sepse besojmë që në të formë mund të rezistohet. Në base në këto 30 vjetë nuk kemi bërë ajsa duhet dhe sigurisht që të presjone dhe për të rësyrë është edhe mi matë, se me një të rënë nuk do të asgjirim dhe më rësi shqiptare, por minimumi,
Po, e qartë. Zoti Budina, ju përmendët një detaj shumë të rëndësishëm ku për fat të keq si pasojë e pandemisë COVID-19 e patëm të pamundur ta reflektonim këtë lajm të rëndësishëm që Europa Nostra ka përfshirë teatrin kombëtar në një nga godinat cilat quhet si vepër pra e trashëgimisë kulturore, e cila do të jetë edhe në mbrojtje të Europa Nostra. Konkretisht çfarë ndodh tani më pra pas këti pranimi nga Europa Nostra, do tjetë mbrojtje e teatri kombëtar godina nga Europa Nostra? Për qënë objektiv, e dashur Matilda, nuk dua të ndërtoj që dira. Europa Nostra është një organizat kulturore me një reputacion të jashtëzakonshëm në Parlamentin Europian. Europa Nostra nuk ndikon juridikisht në ligjet shqiptare. Europa Nostra ndikon formimin e një mendimi të caktuar në Parlamentin Europian se si ruhet trashëgimia në Shqipëri. Dhe kur ata eurodeputetët kuptojnë që me trashëgiminë shqiptare, qeveritarë shqiptarë po e keq përdorin, atëherë ata do fillojnë të mendojnë e do thonë çfarë më bëni ju moshat. Pra, juridikisht, megjithëse Shqipëria ka formosur shumë konventa, po ne do na duheshin ja 4 orë të i përmendim to, që ti bijem shkurt dhe ta kuptoj publiku. Shqipëria ka detyrime dhe në bas konventave që ka nënshkruar me Parlamentin Europian, me Europën për punë e trashëgimisë, që me mënyrën se si po vepron qeveria, po i shkel këto konventa. Kjo është një betejë tjetër ligjore. Ne do t'i bëjmë të qartë Europës që këta po i shkelin këto konventa dhe do ushtrojnë presion politik që mos ndodhi kjo, sepse ne jemi të zbuluar para presionit të pushtetit i cili ju e dini shumë mirë që na thotë ne kemi votat, do bëjmë që të duam me juve, se kemi marrë votat e shqipëve. Edhe mi do të themi, ti votat nuk i ke marrë vla për shumë për trashëgiminë, po dhe kështë të thënë që atë ditë që u zgjodhe kryetari bashkisë, që unë do shumë të ardhi kombëtar, do shumë shkollën Sami Frashi, do shumë këtë, do shumë atë, si e të njëri votat, e kupton, është e thjeshtë. Tani, ne na i vështirësuar në të punë dhe ne do t'i dalim nga Europa, do i themi Europës, vlera që ka si çepindëm, ata na mbështetën. Ne shkuam për para, mbritëm deri këtu, pra funksioni Europa Nostrës është për të krijuar një mendim në Europë që trashëgimia shqiptare duhet ruhet. Përveç kësaj, Europa Nostra është sigur të gjitha lidhjet e duhura që ne të gjejmë financime në Europë, në Bankën Europiane të Investimeve Kujdes. Është ajo banka që ka dhënë kësaj qeverie 100 milion euro, që ne i përmendi sikur siguruan se kishin mbështetje politike. Edhe ne kemi këtë mbështetjen politike nga kjo banka europiane që ata na thanë neve. Dhe jo vetëm ajo, po janë dhe një sër institucionesh tjera të cilat e mbështesin Creative Europe, jo hapni shembull, është një institucion europian i cili financon për trashëgiminë, kinematografinë etj etj. Nëse ti fiton në Creative Europe me aplikimin e teatrit kombëtar, financon, kujdes, 80% të projektit. Pra 80%. 80% të projektit. Çfarë do kryetari bashkisë, po i kursejmë lekë shqiptarëve? Qa kërkon ai? Se do t'i argjoj lekët e shqiptarëve? I argjojmë ne lekët me përpjekjen tonë, padas, me vullnetarizëm, me dëshqirë, me pasion, sepse kështu bëhet historia, dhe nuk bëhet ashtu si ka qepa i, që ti marit, ti fusit, ti vjerit, ti coja ne, ti ajape ati që do a i. Nuk është kështu. Ne, që merreme me kulturën, trashëgiminë, do jemi këtu, edhe kur të ketë ikur ai, edhe kur të ketë ikur ky kryeminist, si do ja bëjmë ne? Do ngelim i pengi këtyre njerëzve. Njerëzit që merren me kulturën, vinë dhe i përdorin gjithë kur vinë në pushtet. Kështu që për t'i vënë fre këtyre njerëzve, ne tregojmë që ne mund t'i bëjmë vetë këto punë. Dhe Fondacioni Gjirokastër ka aplikuar në Europa Nostra, ka fituar, së bashku me Europa Nostrën do bëj aplikimet e tjera, për gjetur financime, mund të bëhet dhe një raise funding, pra mund të kërkohen lekë tjera shtesë, për ta restauruar si duhet teatri kombëtar, pa i dëmtuar shqiptarët, duke i dhënë një shembull qëndrese, duke i dhuruar trashëgiminë e pastër, dhe duke ruetur shpirtin e pakorruptuar të këtyre njerëzve, që përdorin dhimbjen e njerëzve për të na shitur ne që na bën mirë. Ne do ta bëjmë këtë falas, pa që nevoja që të fudhe shqiptarët të nxjerrin nga xhepi i tyre. Por aq sa duhet, por natyrisht këtu duhet që autoritetet shtetërore të bashkëpunojnë etj etj. Është një histori tjetër kjo, pastaj
që dojë një tjetër trajtim. Ne do bëjmë këtë dhe do përpiqemi deri në fund të ambrim kësaj, sepse për këtë jemi përpjekur, për të dhënë këtë shembull ndryshe. Kështu që ne themi që kemi mbritur një pikë të jashtëzakonshme suksesi, jo thjesht për Europa nostrën, besoni, sepse nuk do na ndrojnë tuajt ne shqiptarëve, po mbi të gjitha për mënyrën se si ne jemi futur në kimi me shoqërinë tonë duke ndikuar edhe tek faktorët politikë. Dhe kemi pasur një ndikim të jashtëzakonshëm në këtë pikë. Kemi pasur një ndikim për mënyrën si është parë teatri kombëtar, për mënyrën se si njerëzit e ka perceptojnë protestën, qëndresën, se si duhet të fitojnë drejtën e tyre, dhe në një vend i cili gjeneron vazhdimisht dëshirë për të fituar drejtën tënde, sigurisht që ne nuk e kemi kaq thjesht, sepse fillimisht duhet të fitojnë veten tonë, njëherë pastaj kryeministrin që është një pasqyr e gjithë kësaj shoqërie, dhe po luftojmë me veten që të arrijmë dhe të ambrim ditës kur ky teatër të restaurohet dhe do jetë patjetër, jo vetëm e jona absolutisht, e të gjithëve absolutisht që janë investuar dhe kanë besuar, edhe duke qenë këtu, edhe në distancë, edhe duke na ndihmuar me një mesazh, edhe duke ndihmuar në një lidhje, të gjithë bashkë ne do t'ja ambrim kësaj sepse është nevojë për shoqërinë shqiptare. E në fakt është një qendresë të jetë e rëndësishme e cila ka frymëzuar studentët, por edhe mjaft qytetarë apo të tjerë si puna atyre të zonës së Astirit për të vijuar qendresat për pretendimet e tyre, pra kur ka veprime të paligjshme. Në anë tjetër, zoti Budina pritet që ne të shohim vazhdimësi se çfarë do të shoqërojë pra e gjithë situata e teatrit edhe nga ana e institucioneve shtetërore, reagimi që do të kenë ata. Unë shpresoj që t'i vendishtin kokës institucione shtetërore, sepse çështja e teatrit kombëtar, po dhe demokracisë në Shqipëri, do t'i kthehet një ditë kundër, se ka njerëz do dalin në opozitë dhe do përsëritet ky model. Çfarë do bëjmë ne? Do rrim viktima të këtij modeli që na ndërtojnë ka politikanë, që vime ku vim jemi se i qeni që ka fshon bishtin dhe nuk e zgjidhim asnjëherë këtë punë. Kështu që ne në të vogël tonë do marrim përsipër për të dhënë një mënyrë këtu që jam rritëm. Dhe pastaj sigurisht shoqëria shqiptare është vetë ajo që do gjejë mënyrën se si do riciklohet, se si do reformohet, se si do luftoj. Është një betejë që ne kemi me njëri tjetrin dhe absolutisht nuk janë vetëm institucione shtetërore këtu. Është një mentalitet i përgjithshëm. Ne kemi kuptuar këtë dhe po përpiqemi me mënyrën tonë për të ndikuar sado që kemi mundësi dhe shpresoj që do t'i arrijmë gjithë bashkë. Jam i bindur që energjia pozitive në fund të ditës do fitojë, sepse po ju kujtoj një gjë, ne nuk kemi mbështetës vetëm nga opozita. Ne kemi mbështetës edhe nga njerëzit që janë pranë qeverisë, të cilët e kanë vështirë të shprehen, na kanë takuar, na kanë dhënë forcë, na kanë dhënë rini aty se ju besojmë. Sigurisht që s'mund të dalin, është gabim, duhet të dalin, sepse vetëm kështu ne do fitojmë, por nuk kemi vetëm, më besoni, sepse kjo mënyrë qeverisë të kthehet në një bish që po i hash shqiptarët, e kupton? Dhe me këtë model po ndërtohet që më i keqi të sundon. Ne duhet të tregojmë që ne nuk jemi viktima të një sistemi tillë vlerash. Ne jemi për një sistem ndryshe vlerash dhe kam përshtypjen se këto betejat vogla do të ndërtojnë të vlerën e mirë dashur që ne duham gjithë bashku. Kështu që ne po përpiqemi ta bëjmë këtë. Është një betejë shumë e fortë, sepse kemi të bëjmë me interesat e njerëzve, sepse kemi të bëjmë me implikime, sepse kemi të bëjmë me afera korruptive, sepse kemi të bëjmë me një sistem drejtësie të paralizuar, sepse kemi të bëjmë me qeveri që s'pyet fare, që është mbyllë bunker. Janë një sër çështje të cilat me një të goditur, thjesht teatri kombëtar nuk i zgjidh, po teatri kombëtar mund të krijojë shembullin ama që ta adoptohet prej tjerëve. Unë kam bërë që nëse ti guxon, më besoni, kudo, edhe polici, po ju them, ka njerëz që na mbështesin. Pamërsisht se janë të detyruar në momentet caktuara, janë me ne. Na i kanë thënë hapur, jemi me ju, ju besojmë në vlerët që ju përcjelli. Kështu që është një moment reflektimi për gjithë ne. Ne duhet bëhemi bashkë kundër anti vlerës. Nuk mund ta lëmë që të marri, nuk e meritojmë ne këtë. Këtë shpërdorim të dijitetit, të përdhosje të dijitetit shqiptarëve
ne nuk e meritojmë. Patjetër, patjetër. Që ne e fitojmë të. A se diskutoj fare ka njerëz profesionist dhe do t'ja arrim që t'ja mbrim kësaj dita. Zoti Budina, ju falenderoj shumë për ndërhyrjen në studion e lajmeve të Ora News, do t'jemi së bashku në të tjera komunikime. Faleminderit juve.